çlirim gjata, juristë do të gjata, përshëndetje mirë se erdhët. Brama. Atëherë dikush bëri humor në fakt sepse atë ditë që Arben Froku doli i vllajt i tij u arrestua. Ishte në arrest shtëpiak për çështjen doshi për dëshmi tremë dhe u arrestua dhe humori ishte më sakt sarkazma ishte me sa duket nuk pranohen dy persona nga njëta familje në burg. Ironia e fatit është në fakt, po megjithatë Ndërko, nuk mund të diskutojmë në këtë këndvështrim. Jo, unë thjesht e sola si batut për të reguar atë gjendjet keqe shpirtërore në cilën gjendet pjesa më e madhe opinionit publik. Por, pa dashur ne të hymë në brendësi të temës që është shumë delikate, është apo jo fajtor Arben Froku, doja të cila vetëm dy postulate drejtësisë që unë prej juve juristëve i kam mësuar, i pari thotë nuk ka rëndësi çfarë di, po çfarë mund të provosh, dhe ky është një këndvështrim që na shpjet tek prokuroria në rastin e fjalë, dhe tjetra është më mirë një fajtor në rrugë se sa një pafajshëm në burg. Më mirë një 100 fajtor për jashta se një pafajshëm në burg. Dakor, ju arritët shkallën e... Jo, një kjo është shumë e lashtë, jo. Është me 100 është numri. Atëherë komenti juaj për vendimin e gjykatës krimeve të rënda. Ah. Së pari do thoja, unë nuk bëj koment lidhje me vendimin e gjykatës, domethënë jo me këtë vendim, por asnjë lloj vendimi për vetë faktin se kam qenë gjyqtar. Pjesëtar i gjykatave shqiptare për gati 14 vjet. Dhe kam një përvojë jo pak po mbush 24 vjet brenda organeve të drejtësisë, brenda sistemit të drejtësisë, brenda këtij profesioni që quhet jurisprudencë. Dhe një jurist nuk duhet t'ia lejoj vetes të komentoj në themel flas një vendim gjykate. Mund të komentojmë një ngjarje, një kaz, një fenomen ose këtë mund ta konsiderojmë, mund ta komentojmë, mund ta debatojmë bashkë si fenomen. Por madje vazhdoi të njëjtën pikpamje pak a shumë që kemi diskutuar një herë bashkë, që nuk mund t'i vësh institucionet përball publikut. Në këtë formë, se si po vendoset ky vendim, apo trupi gjykus këto dit, ju thate dhe vetë, në rjetet sociale, apo në organet e mass medias. Me gjithatë, se ka pasur nga ta guximtar në rjetet sociale, ku fjala mund të keq kuptohet, mund të linçohesh, mund të edhe të atakohesh nga koleg, por ka pasur edhe nga ata që kanë vënë në dukje faktin që këto lloj reagime shngjajnë me gjyqjet popullore të 44-45. Por këtë doja vetëm të cila në vëmendje një fakt që edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që presupozohet që kanë një sistem gjyqësor krejtësisht pavarur që përbën thelbin e demokracisë tyre, në raste kur vendime gjyqësore nuk janë kuptuar nga publiku, kujtoj rastin e policit që e pesë policëve që rrahën një afroamerikan në Los Angeles, shkoi deri në hyrjen e gardës kombëtare. Kemi rastin e O.J. Simpsonit, futbollistit njohur që ush, domethënë jo fajtor. Jo fajtor. Koncept. Atëherë koncepti i ri madje që duhet të them reagimet e publikut. Jo, nuk e kam edhe aq të reagimet të publikut, se sa të pozicionimi apo të përdorimi që i bëhet nga faktorët caktuar mediale, po jashtë saj, pikrisht këtyre reagimeve të publikut në raport me vendimin dhe me gjykatën si institucion dhe me, po themi, këtë trup gjykuesës, duhet diskutoj për trupin. Po mirë, me qemi të këtë trup gjykuesës. Më kuptoni drejt, gjavo se s'po mbaroj dot koncept, më fale, vetëm këta, a di pse kam, e kemi diskutuar edhe një herë bashkë këtë punë. Ju e thatë shumë bukur, s'mund t'i kthehemi gjyqeve popullore tani. O do pranojmë këtë gjykatë me këtë organizim që është. Tjetër gjë individët, gjata apo gjafo, mund të jenë të mirë, të aftë, pa aftë, korruptuar, pa korruptuar, që është e tjetër kjo. Pa, o do pranojmë këtë sistem, ose hajde kthehemi sistemi që ka qenë madje herët, shumë herët, me vëmë individin e vëmë para popullit, ose institucionin e vëmë përballë popullit. Nuk mund ta vësh në kushte demokratike. Institucioni, individi është përballë ligjit. Ligjin e zbaton institucioni. Dakor. Institucionet kontrollohen. Që të flasim konkretisht. Shpreha fundit, po. Lutem, i vetë se këtu desha të dalë. I vetëmi institucion që me kushtetut dhe me ligjet tona kontrollon vendimin e gjykatës është gjykata më e lartë. Prandaj them të gjitha ato. Këshilli i lartë i drejtësisë në asnjë konkret, jo? Jo, në asnjë gjë s'mund të hyjë përmbajtjes këshilli i lartë i drejtësisë, s'është gjykatë. Dakor. Këshilli i lartë i drejtësisë hyn shkeleve disiplinore që mund të ketë bërë. Shohim si do shkojnë në gjykatat e tjera, është për të diskutuar kjo. Dekord. Po përsëri nuk mund të bëj, s'është edhe çështje mendimi, një gjyqtar interpreton ndryshe, subjektiv është fund-fundit, përgatitja profesionale. Nuk mundet a priori pse një vendim prishet nga një gjykatë, me një vendim i gjykatës më të ulët, prishet, shfuqizohet nga një vendim i gjykatës më të lartë, kështu i lartë drejtësisë a priori të fillojë ndjekën disiplinare kundër gjyqtarëve të gjykatës më të ulët, se ndryshe me 10 gjyqtar duhet të ishin larguar nga puna sot. Dekord. Jo, unë, kur ju përmënda publikun, ju thashë edhe publiku është në drejt në ti të shprej pakënajsin. Dhe sa ko pakënajsia mbetet virtuale... Problemi, gjavës është një debat shumë i gjatë këj,
do haj shumë kohë dhe madje meriton emisione të tëra kjo, se ne përshkojmë shumë në atë të publikut, gjykimin që publiku i bën institucioneve apo gjykatave. Ju thatë për Amerikën, po mos harrojmë, sa ndikon ai publik në institucionet amerikane, që janë të ftohta përballë publikut e po, dhe janë ky është dallimi tepër të disiplinuara përballë ligjit dhe sa ndikon publiku jonë. Po, mos harrojmë se me ky është diferenca midis demokracisë konsoliduara. Me një opinion populist të janë bërë arrestime, madje edhe në kushte të demokracisë, në vitet e demokracisë. Dakor. Mbetemi te vendimi, u tha që nuk e komentoni, megjithatë në përshtypje. Në thelbe thashë prova, ju për shembull dëgjova ato kronikën tuaj, prova që bëjmë. Unë si jurist nuk mund ta komentoj gjë, se është gjykata më e lartë. Megjithatë ne mund të diskutojmë. Ju bëj një pyetje për vendimin vetvete. Ju le përshtypjen se mund të jeti korruptuar, aludime publike janë këto, po ju si jurist, pra duke pasur parasysh çfarë u lexua, çfarë u tha. Domethënë kur them korrupsion, korrupsion jo detyrimisht financiar, korrupsion dhe politik, presion mbi gjykatën, presion politik mbi gjykatën. Ka ditë konceptet këto? E kuptova, e kuptova. Atëherë më lejoni t'ju themi një gjë, do të thëgjav. Jo më kot ju përmenda çfarë që përvoja ime, domethënë nuk relative, po themi, prej 24 vitesh në drejtësi, me detyron t'ju jap këtë përfundim. Një gjykatë si korruptuar, të ta kishte dënuar atë Frokun, si quaj, Arben Frokun. Një gjykatë si korruptuar, zoti Gjafo, të ta kishte dënuar Arben Frokun. Dhe kjo mund të duket pak e çuditshme, se në qoftë se ka korrupsion, si mund të ta kishte dënuar. Çështja ishte kaq e bujshme. Kamerat non-stop ishin para gjykatës, Mm-hmm. Domethënë dhe vëzhgoheshin jo thjesht nga kamerat e nga ju të medias, po nga shumë faktor. Shqiptarët huaj, po themi këtë çështë, ishte me vërtet shumë e bujshme. Dhe një gjykatë si korruptuar pikrisht për të mbulu korrupcionin atë dhjetra çështje të korrupcionit do të kishte dënuar. Ta mbaj mirë me prokurorin, vraf të vetën, le ta zgjidh gjykata më lart, i fus një të dënuar dhe jam rregull. Es më shan publiku. Duhet konsideruar shenjë e një absolutisht në çështjet e bujshme të tilla çështje nuk hyn korrupsioni më. Nuk kanë luajtur mend që ai gjyqtar që është i korruptuar të korruptohet në këtë çështje. Sepse shumë e vështirë në vëzhgim total për presion politik. Presion politik për ta liruar, mahamandja. Një hipotezë aq më tepër nuk e besoj shumë larg, sidomos në gjykatën e krimeve të rënda. Po, gjykata e krimeve të rënda është një me peshë, absolutisht me peshë, që është shumë e vështirë. Por mbi të gjitha dhe për shkak të sistemit të organizimit dhe funksionit të punës, sa e shumë e vështirë të hysh të ndikosh deri në atë masa të jap një pafajsi të paqënd, kur ka kërku, i themi in extremis, në çështje shumë të bujshme, prokurori kërkon burgim i përjetshëm, juve sot e thash dhe kemi diskutuar me shumë avokat, ka mundësi që të jetë vërtet ajo që jo ka mundësi, po është e vërtetë që këto 20 vjet për herë të parë prokurori kërkon burgim përjetshëm dhe gjykata e pafajsi. Të mesme ka pasur, po jo kaq ekstrem. Atëherë, çfarë tregon kjo? Në këtë rast s'ka korrupsion. Edhe një herë, gjykatësit e korruptuar do ta kishin dënuar, do ta kishin lënë në burg atë, do kishin dhënë burgin përjetshëm për të mulu ato haraqet e tyre. Dhe këto gjëra ndodhin përditë. Dakor, po atëherë kjo na shpihet te prokuroria te paraqitja e provave nga ana e prokurorisë, se gjykata po ta lexojmë ose të paktën ashtu sikur se është raportuar, po dhe sikur se është lexuar nga vetë kryesuesi i trupës gjyqësore, ka kontestuar besueshmërinë e provave, kryesisht dëshmitarit të mbrojtur, dhe se ka një detaj që unë e thash në fillim, po që juristë ma kanë thënë që në 20 vjet që gati 20 vjet që është dënimi me burgim përjetshëm, është rasti i parë. Po pra, thash që ndo, po pra, që ka lënë burgim përjetshëm të japin pafajsi. Atëherë, kemi të bëjmë formalisht të drejtë ka gjykata, se është organi i paanshëm. Prokuroria është palë, është e barabartë me të pandehurin, me palë. Janë palë. Secili ka interes, ky do mbrojë interesin e shtetit, të rendit, i pandehurit do mbrojë interesin e vet. I paanshëm arbitri këtu më i besueshëm është gjykata. Dhe për derisa gjykata, derisa të cënohet, formalisht flasë, derisa të cënohet nga një gjykatë më lartë, vendimi i gjykatës është absolut, i pa prekshëm, i pa ndëshkushëm. Se s'kemi, kështu ka dalë njerëzimi në këto përfundime, me gjykatë i zgjidhë gjërat. Flasë, qytetrimi. Problemi është i tillë, që juve thatë atëherë prokuroria nuk paska dërguar provat e duhura, s'ka qënë... Jo, nuk... Do të thotë pak rëndësi ka çfarë dimë, rëndësi ka çfarë mund të provosh. Ndodhur në këtë raport, jam me Leoni, me Leoni. Ndodhur në këtë raport i bie që prokuroria të mos ketë jetë treguar në lartësinë e duhur profesionale, në mos ketë pasur aftësinë për të provuar përpara gjykatës. Ka një sëmundje më shumë apo më pak rreth 50 vjeçare në organet tona drejtësisë.
Nuk është era parë kush... Veçare, dhe në kohën e diktaturës. Absolutisht që herët, që kur filluan ato gjyqet e famshme popullore, filluan të hynin pak në brazdën e ligjit e të organizimit të pushtetit gjyqësore e tjere tjere. Po? Flasim për ordineret, po i lem gjyqet politike. Skotajmë ato, sepse... Si që nga kanë treguar, ata vendoseshin byro politike, gjyqtari si ngelte gjë për poshtë atje po. Flasim për gjyqet ordinere, gjyqet e përditshme. Problemet e përditshme të jetës vendit. Sëmundja ka qenë, atëherë ka qenë edhe një organ, si thush, jashtë prokurorisë, herë i pavarur herë në Ministrinë e Brendshme, që quhet hetusi, që sot janë këto oficerët e policisë gjyqësore, por që varen nga prokuroria profesionalisht, pa miratimin e prokurorit s'mund bëjnë. Dakor. Ka qenë hetusia dhe diskutoi që hetusia ia lën der prokurorisë, prokuroria gjykatës. Kjo është sëmundje 50 vjeçare, që rastet kur prokuroria nuk ka qenë aftë, por që çështjet bënin bujë dhe duhej se s'bën të merrte masa, duhet bënte diçka, po nuk i dilte aty ku donte, me prova pa prova ia linte gjykatës. Mirë, më fal. Në opinion, më fal, në opinion kjo dilte, ta liroi gjykata, mos ta liroi unë. Po pra këtu do të thoja. Në rastin konkret i bie sikur do t'i lësh dojë gjykatës. Ta mbaroj se vazhdon, ha? Nuk mbaron këtu. Ka pasur pastaj çfarë bënte gjykata shkallës parë. Vendoset, si thash, mund ta dënonte edhe pa prova. Ta zgjidh gjykata apelit. Apeli i gjykatës lartë dhe pastaj s'kishte më, sepse gjykata lartë sjep llogari në kuptimin formal diku, nuk e kontrollon dikush. S'është fundi. Këtë. Dhe kjo është ne kemi quajtur ne juristët e quajmë sëmundje. Kjo është gati 50 vjeçare. Dhe nuk është hera parë. Ndodh me 10, apo edhe me qindra raste. Sa herë me prova pa prova, pa qenë sigurt ja le gjykatës nder, po e liroj gjykata, le ta mbaj përgjegjësinë ajo. Po mirë, atyre. Mua më kujtohet një, këtu dalim tek kusuret e prokurorisë. Këtu dalim tek kusuret e prokurorisë. Absolutisht po. Çështje kusure ka marrë edhe prokurorit edhe gjykata të gjitha në këtë suaz. Lidhje me rastin konkret, sa kohë ky vendim do ngelet në fuqi, kusuret i ka prokuroria. Duhet ta provonte zotri. Tani jo 4 minuta e pa 4 minuta diskutojon atë problem. Atë i di gjykatë, i din ekspertët aty, unë nuk e kam çështje. Një, e dyta, desha t'ju a them edhe pak më parë. Pse nuk duan vënë institucionet përballë publikut? Ne po rrjetet sociale unë këtu edhe juve, ju jeni gazetare, keni përgjegjësinë tuaj, po edhe unë edhe të tjerë, analistë, opinionistë diskutojnë. Në fund të fundit, zoti Gjafo, nuk e kemi përgjegjësinë e çështjes kurrizë, vetëm ajo trup 5 gjyqtarëve ka përgjegjësi, ai prokuror ka përgjegjësinë. Ai avokat që mbron Pandeurin ka përgjegjësinë e mbrojtjes Pandeurit. Dhe e fundit do të thonë konkluzioni është që totalisht përgjegjësinë e ka gjykata. Ne nuk e kemi përgjegjësinë. Pra e folur ajon, rrjetet sociale, publiku, flet veresie në kuptimin jo të keq, por pa përgjegjësi, se si hynë gjas nuk i del gjë në xhep. Por ama ne duhet të respektojmë atë që ka përgjegjësinë e çështjes. Qartë. Kështu edhe në këtë rast. Unë desha të dalta ajo tek kusuret e prokurorisë. Cili është roli i prokurorisë dhe i avokatit përballë në debatin mes tyre përballë gjykatës? Kush është i zotit i mbush mendjen gjykatës se ka të drejtë? Një gjyqtar i gjykatës Washingtonit në vitet 90 më pa thënë një herë që në një takim, duke 96 ka qenë, me gjyqtar tha, drejtësinë tha mos kujtoni se do ta gjeni në rrugë. Drejtësia është eksperiencë. Kena bërë shumë përshtypje. Nuk tha është ligji se kazusin do ta përshtatesh me ligjin, do të interpretosh ligjin raport me kazusin se çdo kazus nuk parashikohet në ligj. Ligji është koncentrat. Kërkon interpretim. Atëherë tha drejtësia është eksperiencë. Kush është me i Zoti ti mbush mendjen gjyqtarit që ka të drejtë? Në këtë rast ka fituar avokatia. Deri sot që diskutojmë. Duke preshtu të gjithë ndikimet e tjera se çështja ishte e tillë që nuk ti lejon. Nuk të ndërhyj. Për shembull, një moment që ka një kusur i prokurorisë, unë nuk kam diskutuar, ka një muaj sa u bë këto deputetëve që akuzohen për kallëzim të rrem. Po, vllai Arben Frogut, Mark Frogu, me deputetë Tomboshi që akuzohen për... Po, nuk e nisi ai, nisi deputeti i Shkodrës. Tomboshi. Tomboshi. E nisi Tomboshi dhe ai akuzohet për kallëzim të rrem. Dëshmi të rreme të tjerë që janë para prokurorisë etj. Problemi ka një gjë, aty ka një shkelje procedurale. Me sa e njohun nga media dhe një herë. Nga prokuroria. Se ka një shkelje, për prokurorin po flasim. Ka një shkelje procedurale, pse? Dhe ka një gjë, sepse me çka ka të bëjë procedura? Procedura ka të bëjë me procesin e rregullt ligjor. Çdo shkelje procedurale mund mos ketë fare rëndësi. Mund mos ndikojë fare në çështjen, por ama ka të bëjë me procesin e rregullt ligjor. Je detyruar të respektosh procedurat. Në qoftë se ai ka bërë kallëzim, ose edhe sikur çështja të ketë filluar kryesisht. Në rastin konkret ka filluar kryesisht. Kryesisht, po mbi bazën e dhënave që kanë dashur të më vrasin e tjerë etj.
Ce u bëm atë çështje? Pra, kemi kallëzim të re, ajo çështje ose duhet pushuar nëse ka pushuar. Shtyetu në këshillin e mandateve dhe tha po hetohet në këshillin e mandateve. Dakor, më dakor. Po flas teorikisht, më kupton. Jo, un po jo përgjigjen nëse doni ta dini konkretisht rastin. Jo, ishte. Pra, ajo çështje, ose duhet pushuar ose duhet vendosur mos fillimi i çështjes. Të dyja bëhen me vendim. Dhe personi interesuar në këtë rast, deputeti Doshi, ka të drejtë brenda 5 ditëve ta ankimojë gjykatë. Këtë vendim të prokurisë. Dhe vendim nuk ka, paktën me sa diu nga avokatët, nuk ka një vendim. Atëherë si e merr në ndjekje penale për kallëzim tremb? Kur ti s'i ke pushuar çështën që ti japësh mundësinë që kundër të jetë ankohet në gjykatë. Dhe gjykata potencialisht mund të aprish vendimin e prokurisë dhe të thotë rihetoje me 1 2 3 4 5 detyra. Pra domethënë heton mund nëse me 10 shembuj, mund të jap me 10 shembuj ku personat interesuar janë drejtuar prokurisë apo edhe prokuria vet ka filluar kryesisht, ka vendosur pushimin e çështës, mos fillimin e çështës. Këta janë ankuar në gjykatë. Dhe gjykata ka prishur vendimin e prokurisë dhe i ka vënë detyra. Që ta kuptoj, kjo shkelje nuk qëndron. Këtu mendoj është ngutur prokuria. Duhet ta mbyllte në fillim çështjen, ti jep të mundsinë ankimimi, shkon në çështje aty, pastaj të fillon të çështje. Që ta nëse kam kuptuar qartë për vetë dhe për teleshikuesit un, fjala dhe kaluam një ashtu. Jo, dakor, se te prokuria jemi te kusuri te prokurisë nëse ka apo nuk ka. Supozojmë që unë një fundjavë nuk jam në shtëpi, më vjedhin shtëpinë, prokuria jam si jam bëjë, fillon çështjen e saj dhe ndjek. Dhe në një moment do të ankohesh prokurisë të dëruar të filloj kryesisht çështjen nëse ka një vjedhje. Prokuria nuk gjen fajtor e mbyll çështjen. Me vendimin e saj un kam të drejtë të shkoj në gjykatë dhe ta apeloj këtë vendimin e prokurisë se ka mbyllur çështjen. Po. Kjo është ideja në rast. Kjo është procedura. Procedura që nuk është respektuar nga ana prokurisë, pastaj e shfrytëzon ose shfrytëzon ajo çështje tjetër, po kjo duhet të ishte bërë. Arben Frokut që mori pafajësi, çfarë ndodh nëse apeli, sepse ju that në fillim të kësaj bisede, pra që vendimin e gjykatës të shkallës së parë mundet ta rrezojë vetëm një gjykatë më lart që gjykata apeli. E shqyrton e merr shqyrtim një gjykatë më lart. E rrezon e lën fuqi çështje tjetër. Por nëse gjykata apelit... Në atë që ne s'kemi të drejtë të debatojmë për gjykatën. Por nëse gjykata apelit për krime të rënda konfirmon pafajsinë në çështjen e Arben Frokut? A, këtu ka një problem. Duhet... Dalim të një smundje tjetër që është jo e drejtësisë, po është fillon të drejtësia dhe vazhdon me shoqërinë shqiptare. Po, që është? Sa herë ka arreste, qofshin edhe të paligjshme, apo dënime edhe të paligjshme, nuk mban përgjegjësi kush. Kur ka lirime, heqja arrestit apo dhënje pafajësi, kanë mbajtur përgjegjësi edhe prokurorët dhe gjyqtarët. Kjo është e padrejtë, duhet të jenë barabar para ligjit. Ndodh shpesh që nuk merret kërkush pse u arrestua dhe ke plot raste që marrin burg, marrin pafajësi ose pushohet nga vetë prokuria dhe shkojnë gjykat, marrin parat që u takojnë. Po, dakor, se mbajtur me patë drejtë një formë dëm shpërblimi për ato që kanë ndodhur. A mban dikush përgjegjësi për këtë? Për shembull, ju përmendët Amerikën, ë? Po në Amerikë po të marrin një pafajësi të tillë, të bujshme prokurori jep dorëçën, ë? Megjithëse ata kanë tjetër sistem. Por unë do thoja këtë, në qovë se gjykata apelit konfirmon pafajsin, a duhet të ngrem institutin e përgjësis? Që do të thot? Instituti i përgjësis, në rrasë se unë betë qështën së është palë. Prokurori që e kam mbrojtur çështën duhet mbaj përgjegjësinë. Duhet mbaj përgjegjësinë pse shkoi aty? A gjenden përgjegjësinë? A këto gjenden pastaj? Do gjenden tash. Po flasim për aftësi dhe paaftësi. Te paaftësia fillon edhe korrupsioni, fillojnë edhe shumë gjëra të tjera, fillon ndërhyrja politikës. So, shumë e vështirë të një jurist i aftë të ndërhyj, qoftë politika, qoftë korrupsioni. Megjithatë unë kam këtu problemin që ne duhet të ngrejmë institutin e përgjegjësisë. Mos më thoni që shikoni në prokurori prokuror të gatshëm, term me pak ironi. Gjithmonë dhe në tërë botën i nderuar gjapo do ketë edhe prokuror edhe gjyqtar të gatshëm për të shërbyer. Qoftë korrupsioni, qoftë politikës, varet te dëmi dhe aftësia shoqërisë për të eliminuar në kuptimin për mos pranuar dëmin apo pasojat që sjellin ata. Në rast se pramorëm, shkuam në situatën hipotetike që gjykata e apelit për krime të rënda konfirmon pafajsinë Arben Frokut, ju thatë duhet vendoset institucioni i përgjegjësisë dhe dikush nga prokuria duhet mbaj përgjegjësi për këtë, pyetja që un kam është në këndvështrimin e publikut, gazetarit, do të kishin në rastin konkret një krim pafaj ose më saktë si duhet të filloj proceduralisht nga e para kjo çështje për të gjetur fajtorin e vrasit të kryekomisarit Tan Lamajt. E qartë, e kuptova. Zoti Gjavo, edhe një herë me lejoni, ju them që kjo është një pyetje shumë e drejtë nga ju. Kjo është një pyetje shumë e drejtë nga publiku, nga rrjetet sociale etj. Ore, kush ka faj? Kush është fajtori mirë? Dakor, tu bën familja, familja të ndirit do. Absolutisht, se ne edhe një herë më kuptoni drejtë, se mund ta marrin edhe përkesh tani ne po diskutojmë planin teknik këtu, nuk po diskutojmë planin njerëzor, planin njerëzor as diskutohet që jemi me familje dhe duhet gjetur fajtori, duhet vënë drejtësia për ata njerëz. Nuk as më tepër që këtu është goditur shteti, do diri shef komisariati. Po ama gjithmonë qëndrojmë në planin teknik, duhet kuptohemi për këtë. Duhet dimi gjë. Prandaj thash, pyetja juaj është shumë e drejtë.
Por, këtë pyetje nuk mund ta shtrojë juristi. Këtë pyetje nuk mund ta bëjë gjyqtari apo prokurori. Ore, kush ka faj? Ati që më ka ndodhur një debat me një gjyqtar për çështjen e vjetës bankës. Ata që akuzojnë janë 15 veta që akuzojnë bankës për shpërdor... Shqipërisë. Bankës Shqipërisë, këtë që ndodhi me guvernatorin. Edhe më patën 15 veta që akuzohen për shpërdorim detyre etj. Të gjitha kërkojnë pafajësi, po dikush ka faj, tha se legjet janë vjedhur, tha kush ka faj, tha aty. Tani, kjo është gabim në mentalitet i juristëve apo i gjyqtarëve që mund të bëjnë dhe këtu ndikojnë ato që themun publiku përballë institucioneve. Në krijimin e këtij mentaliteti nuk pyet gjyqtari, avokati, prokurori kush ka faj. Gjyqtari ka marrë gjykatën që është dera e fundit, ë, flasim palët përballë gjykatës. Gjyqtari ka përballë një të pandehur dhe çfarë provash kam që ta shpall fajtor ose të pafajshëm këtë të pandehur. Lidhje me këtë çështje. Si duhet gjyqtarit kush ka faj, kush do gjendet fajtori, kush do gjendet? I takon prokurorisë. Kjo i takon institucioneve tjera ta gjejnë. Po erdhë përballë un kam këtë individ përballë apo këtë grup, çfarë faji kanë, çfarë provash kemi? Raport me këtë çështje. Kaç, jo po kush duhet përgjigjet? Sa atëherë pikrisht për të larduar ata që ta shpjegova parë, shumica e gjyqtarëve të korruptuar kështu veprojnë, por dikush do ketë faji, gjëja kanë bërë këta pse kanë ardhur këtu. Po dhe për të mbrojtur të tjerat japin. Edhe japin pastaj. Pra, kjo është forma populiste e gjykuarit. Gjyqtarët janë teknicien, nuk janë populist. Shohin vetëm i bazën e ligjit dhe të provave. Një pyetje. Prandaj unë jam me gjykatën në këtë moment, s'mund ta sulmosh gjykatën në këtë formë, jo juve, flasim që thonë. Ambientin. Ambientin. Një pyetje që ma këtë dërgon kolegu Vezaj, Flamur Vezaj, i cili ka ndjekur këto çështje dhe pyetja më duket shumë interesante, thot, Mark Froku, deputeti Mark Froku, në rast se heq dorë nga mandati, apo dënohet, një gjykatë, qoftë edhe me një gjop nga gjykata për shpifje, a i hum mandatin. Në radhën e partisë Kristian Demokrate, i dyti në listë është Arben Froku. Aha. Pra, që i takon KQZ-s, po megjithatë po, jo, po e diskutojmë. Ta pyetjen se ta bëj pyetjen, pastaj ju më jepni përgjigjen. Arben Froku bëhet deputet pa mbaruar gjyqi në shkallë të apelit. Presupozojmë që gjykata, presupozojmë që prokuroria, të paktën nga materiali që ndoqën, prokuroria ka ndërmend ta çojë në apel këtë çështje, ta apelojë të vendimin. Dakor? Vërgimi për jetë pafajësisht detyrimisht do ta çojë në apel. Do të ishte. Duke qenë se Arben Froku, do të bëhet deputet, do të ketë imunitetin e deputetit. Potencialisht, po potencialisht gjithmonë. Pa u gjykuar nga apeli, pa mund të bëhet deputet. Ku do të gjykojë apeli apo gjykata e lartë? Kjo është pyetja. Gjykata e apelit e krimeve të rënda apo gjykata e lartë? Kush e gjykon? Gjykata e lartë. Tani, kolegu juaj e kam ndjekur në disa argumente juridike kolegun tuaj, është pse ti gazetar, pse s'vin avokat ai. Është çështje tjetër. Kolegu Veza është zgjedhja ti, po ka formim juridik. Absolutisht, absolutisht, thashë shumë ashtu. Këtu tani është çështje një interpretimi që duhet ta bëjë gjykata e lartë. Sepse ndodhemi para një kazusi të pandollur më parë dhe që nuk e parashikon ligji fiks këtë lloj kazusi që nçon në këto kushte çfarë bëhet, çfarë s'bëhet. Këtu nuk është çështje imuniteti sepse nuk po kërkohet vetëm arresti kërkohet nga parlamenti, autorizimi për arrest, imunitet nuk kanë, mund të hetohen, mund të gjykohen normalisht, le të jenë deputet dhe mund të dënohen. Pra nuk diskutohet ajo. Mendoj që duhet ta interpretojë gjykata e lartë dhe këtu është problemi, a hyn instituti i fuqisë prapëpruese? Pra ligji kur thotë që një deputet që gjykohet duhet shkojë direkt në gjykatën e lartë, që gjykon si shkallë e parë, ka juridiksion fillestar, po kur është duke u gjykuar, ndërkohë më mrapa vjen deputet. E kush a ka fuqi prapëpruese këtë interpretim duhet ta bëjë gjykata e lartë, mendoj. Vetë gjykata e lartë. Gjykata e lartë me vendim unifikues mund ta bëjë këtë. Me vendim unifikues. Unifikues mund ta bëjë këtë. Domethënë, nëse çështja shkon në direkt, po themi pa u gjykuar në apel, për shkak se u bë deputet, gjykata e lartë ajo mund ta bëjë një interpretim që ta zgjidhë përfundimisht këtë çështje. Dakor, dhe një pyetje të fundit, jemi në limitet e kohës, ju lutem, ora është 52, kemi vetëm 2 minuta kohë. Për po flitet shumë duke marrë shkas nga çështja Froku, Doshi e të tjera, akuza ka plot politika, unë nuk dua t'ju fusi në diskutim politik, por po flitet për dekriminalizimin. Si e shihni ju si proces? Nëse mund të jemi një po, përgjigje. Po kam dëgjuar ka një platform nga opozita për çështën e dekriminalizimit, flitet që do ketë edhe një majoranca nuk pranon terminologjinë dekriminalizimi parlamentit sepse thotë që parlamenti nuk është i kriminalizuar, po çështja e diskutimit është politike. Duket se faktet po flasin ndryshe, po. Nëse e çështja tjetër. Atëherë, madje ashtu thonë që do sillen ndryshime kushtetuese. Por ka një gjë mendoj unë tani këtu po flas kjo si juristë, që nëse do diskutojmë për dekriminalizimin, kushdo që ta ngrejo në këtë rast opozita, ajo në rrallë parë duhet të shtroj pyetjen si u kriminalizua ky parlament që u dashka dekriminalizuar. Pa shtruar këtë pyetje, pa i dhënë nëpërmjet komisione shtetimore etj., nuk mundet të hyjë në çështjen e kryse pastaj jetë drejt majorancës që thotë s'është i kriminalizuar. Kam përshtypjen se këtu jetë në diskutimin politik dhe juridik, po
Pra ne, pra, të thash, un po dal nga jurisprudenca, apo, do hysh tani ta diskutosh, atë që nevoj ka të hysh në... Një këto ligje që janë, mund të luftojnë në hyrjen e krimit në parlament. Këtu ka një problem. Diskutohet shumë se kush i futi, kush synë, si bën. Mm-hmm. Unë kam dëgjuar këtë ditë një shprehje në shprehje popullore, po flas e Kosovës, madje mund të jetë gjithë Shqipërinë, po më bëri shumë përshtypje ku tha njëri tha që kjo ngjan tha me atë tha që shtriga pati zërmi mbledh dreqnit tha, po më zëre kishte mi shprënda. Shtriga pati zërmi mbledh dreqnit, po më zëre kishte mi shprënda. Mirë, po e mbylli me këtë frazë atëherë. Po. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Nuk mund mos ta vë buzën nga Shirin Vjata, faleminderit që ishit me ne me sqarimet tuaja dhe me këtë shprehje batut që e përmbledh gjithçka në një frazë. Faleminderit juve.